Weiter nehme ich einen alten Jazz-Stator. Gemäht mit Non, mit Lavin oder mit Modern. Baba Kacheng, du stadiert mir her. Kacheng, kommt schon interessant. Preditis Park, wo ich nach dem Aeroport, Babi Karna Kamar. Sie kommen hier in der Tour, per Mar, in Spee. Ja, kann ich mir am Sucher monisch sein. Tschüss, mir schku nesser, der Fuhrer mit Bleni Bug. Tanko und Memsine. Nu ka qenë let për shkak se i lam krejt në Kosovë. Do më thonë me shoqni, me familje, me miqëllar, me halla, me teze. Rrugtimi im është një histori e gjatë. Mund të shkruhet një roman për të, thot Luli. Luli Recepi ishte 13 vjeçar kur mbërriti në Zvicër. Mosh madhore për të kujtuar çdo moment të asaj kohe. Ishte mosha kur ai duhet të vendoste çfarë drejtimi do të marrë në jetë. Territori i ri, sfida e vështirësi për të filluar një jetë të re larg vendlindjes. Atë po e priste një rrugë e gjatë. Mangësia e gjuhës ishte një arsye që kufizoi Lulin për të zgjedhur profesionin e tij të ardhshëm. Ai vendosi dhe mori orientimin drejt zanatit për moler dhe gipser. Po puna molerit dhe gipserit ka qenë, do më thonë, pa e provu se, ose pa e ditë se qka është farë punë, është aniknej. Pa ta folë me babin, pa ta thonë, babë, në shkollë për në thonë, be me shku me bo shnupëre, qka është kjo shnupëre. Pa thonë, është me shku me këshirë se qka është zanat, qfarë zanat i përpëlqenë. Tani pa ta vetja e qka me shkune, së one, halo, një vjetë isha në Zvicër, nuk desha asë gjëmunishtin, asë të kushtë merë zanat pa gjumë. Tani më thonë që shko bëne moler, se është pak ma letë se gipseri, sa i dike mirë gipseri se shfar punë e dënë dhe shfar forëce. Tani më të thonë, okej, po shkoj për përvoj. Ku shkova me përvu, më ka pëlqy, moleraj në atë mënyrë se në fund të ditës e shesë e shakebo. Të më thonë, nuk është një materje e cila punon, e shu kompjuterin edhe kur të këshësh të mas, nuk ka ndodhë kur gjë, kur gjë s'ka ndryshu, këtë njëjtë. Kështu që, të më thëmë, qëto mbramje e shese qka ke bo. Dhe më ka përqy, të më thëmë me këshyrë, se qka ke bo të anditën. Edhe ku marrë, të më thëmë që të rrugë. Nuk isha e sukses në shkollë, të më thonë, po gjuha mungoj ke për dishka me hi në bankë, ose me hi, shka po dhjene, një tjetër punë që e lypë shumë gjuhën. Kështu në maleraj, normal që përkoj ke gjuha, po jo në gramatikë të fort, me shkrim edhe ledzim që mi ditë prej ajës dhe rinë zhë krejtë. Po shpalosim rrugtimin e Lul Recepit në Zvicër, një histori që pa dyshim është frymëzim për secilin. Në vitin 97, kur kam shku Seft, të më thonë spari, me këshyrë se apo më pëlqen zanati, aspo më pëlqen zanati si moler, kam shku të e njëta film ku të ne e kumë kryu dhe zanatin, po ka qenë një javë, interesante, përshkak se ka qenë një punëtor shumë i shtirë, me të cilin kam shku një dy ditë me punu, dhe më ka thonë mi bo disa detyra mi kry, por unë këptojësha shumë, se pa të bo vetëm një vjetë në Zvicër, dhe në këptushe që ka përdo më në thonë, po i këmë kry në atë mënyrën temë, se që ka ma ka marrë mendja mu, a e në mirë, asë janë mirë, edhe që ka më ka thonë, më thonë, po tani në fund të këtimve dy ditëv, e pa thonë shefit që kjo djallë se kësha marrën në zanat, se kjo s'po vyke sen. Shefit ka po tjetër lull në mu dhe ka thonë po, okej, ta marrë zanatin këto të na, dhe më thonë në vitin 99 tani. Tasht mas 8 vjetë e firmë, jena të kuapet me atë njëtin punëtor,
i cili Alosi Moler është tu punu, por jo në tjera firma, por të na. Ta që i bon 7 vjetë ai që punon të na, të më thonë të one, ku nuk më ka dash njëherë, ose nuk më ka preferu për me marë zanatin, se në synin atina si më koni mirë, dhe sot punon që 7 vjetë të one, të më thonë si Moler, si punëtor dhe jam shefi tina. Qyteti Shpicë në kantonin e Bernës ishte vendi ku Luli vijoi klasën e 7 deri në të 9-ën. Pas kësaj filloi praktikën si moler në Marti AG. Lulit po i printe fati, pasi që u bë pjesë e kësaj kompanie me renome dhe që ishte pak metra larg lagjes ku ai jetonte me familje. Sot pas kaq vitësh, jemi rikthyer me Lulin në atë vend. Pra, kemi vizituar kompanin Marti AG, ku filloj edhe rrugtimi ti, dita pare punës aso kohë. E me të hyrë në këtë objekt, rrjedhimisht Luli u ka plua nga emocionet, mali, momente e detaje që rikthyen atë shumë vite pas. Ka qenë vitin 1997, sefte, kur ka marrë këto, së pari herë, kam pas një javë praktik për me shiku a pun pëlqen zanati si molera jo. Pastaj të premtën, kur e kam kry, kam zatet shefin dhe kam pyt si është puna për zanat, ku në vitin 1999 të njanisha verës, do më të vjetë ma vonë, dhe pa kurfar mendimi të lartë dhe pa kurfar bizetimi ku me di qka, më ka thonë po, okej, okay, e bojmë. Kështu që dhe një dy vjetë ma vonë, vitin 1999, të jakum një zanatin kështu si moler. Të erin 2002-ën e kom kry, prej 2002-ës tani e kom bashkan gjitë dhe zanatin për gipser, ku ka së qalë vetë në dy vjetë. Kështu që të më prej 99-ës dhe 2004 në kom qenë këtu si në Zanës. Tani kom bërë disa shkolla tjera për manalt si Gipser Vorarbeiter, si kry punëtori Gipserav dhe disa shkolla tjera matutje për menaxhim të firmës. Marti AG është një kompani tradicionale që u menaxhua brez pas brezi mbi 130 vite nga familja Marti. Në vitin 1980, vëllezërit Marti u vendosën në Shpicë. Dy vite pas, pra në vitin 1982, ata themeluan një dyqan për furça, fshesa dhe ngjyra. E kështu nisi edhe historia kësaj kompanie. Die Firma wurde 1892 gegründet von meinem Urgroßvater. Der kam vom Freiburg, kam er ins Berner Oberland und hat hier gearbeitet und hat eben auch die Firma gegründet. Früher war es so, dass solche Betriebe, die haben nicht nur Malerarbeiten gemacht, sondern Gipserarbeiten und auch Architektur und. Es war ein ganz anderes Umfeld eigentlich als heute. Und ja, dann hat der Sohn Emil hat das Geschäft übernommen und da war es dann nur noch Malerarbeiten und Gipserarbeiten, keine Architektur mehr, keine ganzen Häuser mehr bauen. Und später dann hat mein Vater das Geschäft übernommen und dann war es wirklich nur noch Gipserarbeiten und Malerarbeiten. Und ich habe das so weitergeführt bis heute. Luli u integrua shpejt në Zvicër, zanati po jetë stëmbarë, ndërko ka bërë edhe shumë trajnime që avancuan tutje në këtë profesion. Në moshën 23 vjeqare, a i si pas kompanive zvicrane, konsideroj tashme imbi kualifikuar. Në kryo dhe Gipserajnë, kam vazhdu për diplomën e si udhëheqës i firmav, ose diplomirë të unë të nëmër SU, dhe disa tjera shkolla që i kam kry.
Als ich im Krieg war, kam ich in New Mosch 23 Jahre, wo ich noch mit den Firmen in der Kompanie Themen. Und ich habe noch die Tikon in der Kompanie, die existiert. Die haben auch die Hälfte der Firmen, auch die Hälfte der Puntorven, die Schaden, die Schaden, die Schaden, die Schaden. Schon später kam ich, kam ich mit 23 Jahren, shumë i kualifikum, dhe më thonë shumë i ri, shumë i kualifikum për disa firma këtu në rajonin tonë, ku këtë të gjithë më të ishin po shumë i mirë, këtë në regullë, të kishmi marrë me gjithë qefë, po je shumë i ri për firmën tonë, se na kena punëtorë që janë që 30 vjetë këtu, ti tash me 23 vjetë, 22, 23, me armë i tregua tina si shefë, është pak nuk mujna me bo këtë punë, kështu që nuk kom mujt me zonë dhe në kërkon. I kualifikuar për pa punë, kjo gjë bëri Lulin ta mendoj një hap tjetër dhe mjaft të rëndësishëm në jetë, hapje në kompanisë aktuale Recepi AG në shtator të vitit 2007. Nicht so wahnsinnig lange her zurück, aber durch das, dass wir so viele Leute geworden sind, die letzten. Die Kompanie mit Schäden Schweizer nur kostet Stier, aber auch Stier mit Maid. Schon mir zwei Schälen, wo meine Kurs kurz im Schälen abhält. Da muss man, was ich ohne Pasche noch bei meinem Sohn Wenker komme, in der Firma, als die Wohlhetz, als die Grüppentor, er kommt in Dostani Wett mit Schäden Firmen. Ku 4 vjetë më parë, isha me atë firmen Marti AG, kena pas një projekt në Beatenberg, dhe më pa të regun pa thonë që këtu në Beatenberg nuk ka asë një firmë, Moller Kipser, dhe kishme qenë shumë rentabel me qelë këtu një firmë, dhe më pa thonë, okej, me qelë me këtu, me Marti AG dhe për marë përgjësi nënë. Ja, më thalesës, mirë jena, ku jena. Dhe kështu më kam jetë gjithë në kryjë, të më thonë 4 vjetë ma vonë, kërë këmë vendohës tani me qelë firmën vetë, nuk kam pas me mendu shumë ku, po gjithë këmë pas kryjën Beatenberg, se s'ka pas Moller Kipser, të më thonë s'kam pas konkurent. Dhe më nërën të njesërit, kam shku në Beatenberg, kam lytë një magazin, një më interesu, më rëndë një jave kam gjetë atë magazinin, me fatë, mirë që ka qenë një arkitekti taj projekti ri që e kështë ndërtu, që e kom njoftë, kom ra me tante një kontakt, dhe më pa thënë që në qofë se e qelë firmën veti prej, do më thëmë, 2007, në shke kjo punë, e kom një projekt prej shtatorit, ku mund është mi andisë, dikon 80.100 franga, në kona i projekt, dhe për mu ka qenë normal që okej, në që se ki startin me 80.000 franga një pun, atëherë bëne, se rëziku ishke i vogël, nuk isha i martu, nuk isha fëmi, isha të nona baba të nejtë, kështu që thësha, hej, ti kom 5-6.000 franga rogën e nëzeri, nuk ka nevoj mu bo milioner për një vjetë, ozë të këshyri me të bojmë gëndal. Dhe 2007, me një shtator, e kom qelë firmën, e kom hapë firmën, dhe më thonë, dhe 3 ditë para një shtatorit, më pathirë kjo arkitekte dhe më pathë thonë që projekti po shtyët për një mujë. Po, une nuk isha, të më thonë, nuk mu isha me thonë tash, okej, po rrë edhe një mujë të kjo shefi ku jam, të kjo firma ku jam, e pja njësmi mas një mujëve. Dhe njëherë, po, ishke data me një shtator, të më thonë, me gjithat, ja kum njësë me një shtator, kam shku sefte në magazin me kerë të poshtë. Dhe më se cili minut që isha ullë në kerë, si pa ta kry këtë për pare, pa ta ndreqë magazinin, pa ta bo krejt gati, që me një shtatorë mja njësë. Më thonë, ishe shku meq me vrejt vetën, me ndi vetën, se që shosh me pas firmë, po s'ka punë. Të bom pejt ditës parë, prej minutit parë. Dhe pa të thonë që aty përshetër pa të thonë që ky moment, këtë moment nuk kom e përjetu më korë. Dhe, që më thoni, kom dhonë vetës shumë presion me arritë deri këtu ku jena.
Prare Gjebjagë nisi dhe u zhvillua me pasion, pun, mund, qëllim, sfida e shumë vështirësi. Pasi që Luli si 24 vjeqar, mori barën bisupe dhe nisi gjithçka nga zero. Kjo e bërjat edhe më të fort, drejt qëllimeve të ti. Në 2007, pa e njës firmes, të më thonjë një muja, dy më heret, nuk kam pas, pa thuja se, asë një cent. Të më thonjë, krejt këto kurset, shkolla që e pa ta kry me paret e mija, veti pa ta pagu. Dhe isha atë shumë në dzansë dhe në shkollë, që me të vërtet dhe pa të kushu atë shumë pare, dikon ofër 100.000 franga për krejt shkolla, që ja kom nisë, dhe më thonë firmes, kam pas 3.200 franga në konto. Dhe pa të shku të banka, pa të thonë, hej më vynë një kredit, a që shkojnë këtë punë, atë për mja nisë të firmes, e jo, tha mujna me të thonë një kredit, po të dush me bo një business plan, një plan biznisit. Si pas planit biznisit, u kërkoj ke një shumë e kreditës dhe 35.000 franga, dhe ma lejun. Tha, okej, okay, po të lejomi. Qatë dit, qatë javë, dhe më thonë, kërë ja kom nisë me një shtator punës, me kompani tem kam qenë 27.000 franga në minus. Dhe më thonë, me kredi ja kom nisë, po kjo është gjo normale në për kompania, se pa kredit ose pa një konto korrent, e thonë këtu të na, veç ku me di çfarë firme me pasë, se nuk mund është me mbijetu normal. Dhe ja kom nisë, do më dhe me nërë zero, asë jo në zero, ose me plus një shka, po nërë zero ja kom nisë, veç vetë, kom qenë shumë i ri, 24 vjeqarë, kur farë më bështetje, për kërkujna, do më dhe në familjes, shka më ishën me mnimu, një shka fizikisht, po dhe jo me pare shumë një shka, për ndryshe asë shok, asë shoqe, asë kosh. Sot pas 15 viteve, Luli ka arritur të krijoj një kompani gjigante në Interlakën, të ketë mbi 50 punëtor, të njëjet për kualitet, seriozitet dhe profesionalizm të pa konkurenc, rrugë të mbas të cilit fshien shumë net pa gjumë, punë me djerës për kushtim maksimal, motiv e qëllimet e qarta, por sot me zemër mund të thuhet që është një storja suksesi në mërgat dhe krenari për shqiptarët kudo. Me punëtor është sot atë herë shtirë. Dhe më thoni, qëto 15 vjetë të fundit i kena ndru, se pak të njëshim punëtor, i kena ndru se ka në ardhë, ja s'ju ka pëlqy, ja nuk i ka përshtat, ja mu nuk ka përshtat. 10 vjetë të fundit ka qenë shumë shtirë me bo një grupë, me formu një grupë, ku mundësh mi halon një veglë ndorë, edhe me shku me qute një mjështëri, me punu për ta, edhe me shku me këshyrë 5 herë se shka është të boa, pe bon mira, pe bon keq. Ja kina njëzme një nxanzë, të një karë punëtori 2, punëtori 3, të një mas një kohë, kër bave i boni 58 vjetë, nuk ishte shumë, do më thonë me 58 vjetë në Zvicër, me qetë punë në atë që kipëser, është shumë shtirë. Dhe pa ta marrë 5 vjetë të fundit tani pa dalë në penzi, deri kina bërë 2-13 punëtorë në Beate Berg. Por tani e vetëm që nuk është veni për mu rritë, se është një katundë me 1260 banorë. Vendosëm kështu në 2016-ën me të arë këtu në Interlakën, ku jemi sot. Dhe preja ditë që kina arë këtu në Interlakën me një projekt të madhë, Hotel Dy Nordin, në Interlaku, ku ja kena fillu, të më thonë, prej 2016, po thuja se 2015-2016, nuk kena pas të poshze, po vetëm për pjece. Aira Fences i ndërtoj biznesin e ti të sukseshëm me sloganin Eksperti juaj për murë dhe dyshemi, ku në 15 vitet e fundit, me kompanin Recep AG, kanë realizuar nbi 700 projekte ndërtimore. Recep AG na i bojna të gjitha punët moler, gipser dhe skelet për fasada.
nuk jena të specializum për vetëm izolacione fasada ose gips trokënbau me gips kapërplaka ose cen, për ne bojna një alarm, të të më thoni bojna malë, gips edhe kërysht, kreçka i përfshin. Gjurës me dritaret, gjurës me muret, tokat, fasadat, bojnë izolimin e fasadat, bojnë trokënbau, muret, tavanat, këto podat. Specializimet që i kena, do më thonë, kena këto slate light plate që përshinë edhe këto për mas, kena është një shumë materiali mirë, natyror, të kurit, e cili është vetëm 2 mm i trash. Dhe në pjesën maleraj, për shembull, kena edhe shumë tapeta, bojnë shumë tapeta, të cilët të gjithë mendojnë që qysh tapetet ju ka kalua fati, nuk janë më trend, po nuk është e vërtet. Na kena bërë qëto 5 vjetë të fundit, së pakti, dikun 12-15.000 kvadrat metri kena bërë tapeta. Interlaken është një nga vendet përallore dhe më të njohura në Zvicër, që pret miliona turist, ndodhet midis dy liçeneve dhe ka një pamje piktoreske, mbreslënse malore të rajonit Jungfrau. Të zhvillosh dhe të realizosh projekte gjigante në këtë qytet përallor, siç është Interlaken, pa dyshim që është sukses. Me Lulin i kemi vizituar vetëm disa nga shumë projekte gjigante në Interlaken dhe rrethin. Pothuajse se cili hotel me renome në këtë qytet është restauruar nga kompania Recepi AG, e cila sot gëzon reputacion të veçantë. Po fillojmë me Victoria Jungfrau Grand Hotel, në zemër të Zvicrës, në mes të maleve impozante, një mjedisin piktoresk malor të rajonit Jungfrau, një hotel me 5 yje i zhytur në traditë në zemër të Interlaken. Wir kennen uns jetzt seit 4 Jahren. Wir haben ein erstes kleines Projekt zusammen gemacht. Also ich als Bauherr, er als Maler. Und es hat gut geklappt. Seine Reaktivität war da, seine Qualität war von Anfang an da. Und wir haben uns mehr und mehr zusammengearbeitet und jetzt sind wir auf größerem Projekt zusammen. Ich immer als Bauherr-Vertreter und er als Maler-Gipser und die Kooperation läuft gut, ja. Mit einem guten Ergebnis für unsere Kunden. Und da bin ich sehr zufrieden im Moment. Er ist super engagiert und seine Leute auch. Qualität ist wirklich ein hoher Symbol für Recepi. Pastaj Hoteli Superior, Royal St. George's, në zemër të Interlaken, me sfondin panoramik alpin dhe në mes të liçenit, thonë dhe brjenës, mrekulloheni me fasadin historike, që daton nga viti 1908. Wir haben die Firma Recepi als zuverlässigen Partner kennengelernt. Luli, der Inhaber von der Firma Recepi, ist für mich ein sehr guter Freund auch, durch die langfristige Zusammenarbeit. Durch diese langfristige Zusammenarbeit seit 2017 ist eine vertrauensvolle Freundschaftsbeziehung entstanden und das halte ich für sehr notwendig für die, sagen wir mal, sensible laufende Arbeiten hier in unserem Hotel, Hotel Royal St. George. Das ist ein traditionsreiches Hotel in Interlaken seit 1908 und ein Haus mit über 115 Jahre Tradition verlangt auch Details und laufende Feinheiten, um natürlich unsere Gäste zufriedenzustellen. Was ihn auch authentisch macht, seine Vision. Er ist visionär, er ist sehr weitblickend, er ist entwicklungsreich, er ist innovativ,
Luli versucht natürlich immer das Beste zu sein. Er versucht jetzt nicht nur die verlangten Arbeiten zu erledigen, sondern er möchte immer gerne die Erwartungen des Kunden zu übertreffen, um den Kunden langfristig zu binden und natürlich auch weitere Geschäftsbereiche zu decken. Hotel du Nord është ndër hotelet e para i realizuar nga Recep AG. Eine schöne Geschichte, daher, weil angefangen hat, glaube ich, 2014, wenn mich nicht alles täuscht. Da war, wir kannten ihn noch nicht, wir durften für die Bauherrschaft in Interlaken, wo wir selber ja nicht heimisch sind, ein Hotel renovieren. Also das heißt, ein Teil, die erste Etappe, das bedeutet, wir haben dort einen Flügel abgebrochen und neu erstellt. Und haben dadurch natürlich die Arbeiten ausgeschrieben, unter anderem auch die Gips- und Malerarbeiten, die damals auch Herr Recepi, also Luli, sich damit beworben hat und seine Offerte abgegeben. Luli ist eigentlich von mir aus gesehen sehr intelligent. Das heißt, er kann frühzeitig erkennen, wo das marktorientiert eine Investition sich lohnt. Er kann Trends erkennen und dadurch frühzeitig das aufgleisen, sodass er, wenn es denn dann der Markt anfragt, er schon bereitsteht dafür. Das zeichnet ihn aus und er ist eine sehr sympathische Erscheinung, das heißt, er kommt auch gut an. Pastaj Hotel Interlaken me mikpritje që nga vitin 1499 me një histori të gjatë. Pak metra larg qytetit është edhe projekti Hotel Dorint në Badenberg, në Interlaken, që mund të quhet terasa e diellit e Alpeve Zvicrane. Wie Sie sich vorstellen können, wir haben ein sehr, sehr großes Hotel mit über 500 Betten und da ist immer mal was zu machen. Und als der Luli sich dann hier in Beatenberg angesiedelt hat, war das selbstverständlich, dass wir natürlich das örtliche Geschäftsleben berücksichtigen, wenn wir irgendwelche Sachen haben, die wir verbessern müssen im Hotel. Und so sind wir zu einer Zusammenarbeit gekommen. Es gibt da, glaube ich, zwei Sachen, die man wirklich mal rausheben muss. Also wenn man über die Persönlichkeit redet, das ist eine sehr, sehr angenehme Person. Vor allem eine Person, die auch sein Wort hält. Also wenn er etwas verspricht, kann man 100% davon ausgehen, dass das auch gemacht wird. Es hat auch direkt eigentlich eine sehr angenehme persönliche Verbindung zwischen Luli und zu mir gegeben. Und bei der Arbeit ist natürlich immer wichtig, dass Sachen fristgerecht und in eine hohe Qualität geliefert werden. Und da sind wir bei Luli absolut am richtigen Ort. Por si arriti Luli me kompaninë Tito dhe heq këto projekte gjigante mes Interlaken. Vitin 2015 ja kena fillu hotelit par në Interlaken, Hotel du Nordit. Të cilin e kena bo një pjesë ku ndërtu e re. Dhe normal aty na kanë dhonë neve vetëm punën për gipser, molere ka pas tjetër kush. Po mas një kohë që shënë këta këtu me termine, e panë që aji molere nuk po mundet me arrit punën, me kry me kohë, edhe në dhanë tani të gjithë. Gipseraj, molleraj, në dhanë të gjithë punën me kry. Ja kena kry shumë me sukses që deri tash, domethënë këto 7 vjet të fundit, krejtë renovime çka kam pas në shtëpi, dikon 2.200.000 franga kena pas punë aty, i kena kry na çto 7 vjet të fundit. Me hotelin Dy Nord, domethënë ja ka fillu vetëm me pa njerëz se kush jemi, çka jemi dhe çka bojmë. Tash për momentin jemi të rinuve 57 dhoma, vitin 2020-2021 kena bë 24 dhoma dhe në vitin 2022-2023 janë edhe 24 dhoma tjera.
Një ekip prej më shumë se 50 punonjësish është përgjegjës për ekzekutimin e pastër dhe të përpik të punës. Për të mbajtur këtë premtim të klienti, Regji BAG investon në trajnimin e mëtejshëm të punonjësive të saj. Andi Franc është menaxher i projektit dhe po ndjek trajnimet për të specializuar si maler. Bin Mitte Jahr 2014 zum Luli gekommen, als ganz normaler Angestellter, als Maler, habe auf Baustelle gearbeitet und meine jetzige Position ist Projektleiter in der Malerei und später dann zum Malermeister. Ich tue die Leute einteilen auf die Baustellen, zeige ihnen, was zu machen ist, tue Offerten schreiben, Rechnung rauslassen. Also Luli ist ein guter Chef, kann man auf jeden Fall sagen. Er hilft uns auch viel, wenn wir Unterstützung brauchen. Zurzeit haben wir recht viel zu tun und er ist eigentlich immer da und hat immer ein offenes Ohr. Ndërsa Marcel Flykiga është i angazhuar si menaxher për punimet të suvatimit dhe si kryepunëtor kujdeset rreth punëve që kanë të bëjnë rreth gipsit. Ich bin seit 2018 hier bei Luli. Ich habe aus normalen Gipser und Maler angefangen auf der Baustelle. Luli hat mich dann unterstützt bei der Weiterbildung zum Gipser-Vorarbeiter und seit 2 Jahren bin ich Projektleiter Gipserei. Also ich bin verantwortlich für das ganze Gipser-Team. Ich tue die Leute organisieren, ich tue die Offerte schreiben, die Rechnungen. Eigentlich die ganze Geschichte von der Gipserei läuft über mich. Luli ist sehr, sehr verständnisvoll mit uns, aber natürlich, wenn es Stress gibt, ist er der Chef, was so gut ist, wo der zwischendurch auch sagt, was durchgeht. Aber es ist sehr angenehm für ihn zu arbeiten. Pas mbledhjes së mëngjesit me stafin Regji BAG, bëhet ndarja detyrave dhe punëve në teren. E sigurisht, në mesin e gjithë këtyre punëtorve, bëjnë pjesë edhe shqiptarët. Unë jam që 4 vite pjesë e kompanisë Regji BAG. Për momentin jam në magazin, e bëj gjithë punën e magazinës, materialin, e qenë për baushtela, kujdesna qëto për magazin që atë ka nevoj. Kemë raportin shumë të mirë me shefin, kemë përkrahje të vazhdushme, për që atë e kemë nevojen, na përkrahë në stëpë, kena mundësin edhe gjithë kur që kemë nevoj me vazhdo, në ndimë, na përkrahë në stëpë. Punë në gipserit malere punoj që 20 vite. 2 vitet e fundit i punoj këtë të Luli Regjipit. Më përqenë mirë këto. Kemi mirë, si me shoqni, si me shef. Mirë për mua. Fort kontakt nuk kam me shefin one. Kena ma shumë kryepunëtor që në dhejtë si neve, po mirë. Edhe me ta mirë. Unike është edhe showroom i kompanisë Regji BAG. Ajo që jashtën akoma me shumë vlerën dhe shien kësaj kompanije gjigante. Po, shumë e klienti nuk e ka parasysh se një shka bën një moler, një gipser. Për ata vetëm mure në gjyrosmi dhe vitare, dyrë, eksisene, dhe një gipser bën vetëm gips dhe tjetër se nuk bën. Vitin 2021, kur janë nisi pandemija dhe këtu në Interlake mu vrejt, dhe më thonë se janë njësë me mungu turistat, u mbëllën të gjitha hotelet. Për shkak që kina pa shumë punë në për këto hotelet, në mungëshin klientat privat. Dhe jam mendu me këta projekt later, që ka e kam, që është mja bo, tek mja bo, po në mungojnë, dhe më thonë, projekte të mdhaja dhe rritikon, po dhe të voglat, dhe më thonë, është mi pak nëzorë. Dhe për me mujtë mi afru klientat privat, të cilët kanë shumë nevoj për mi u tregu se që ka bojmi, që shi bojmi, që farë materiali e kena, mi avdhon ideja se që ka bo një molerë dhe gipserë, e kena bo këtë showroom këto, e cila ka qenë krejt normal magazin. Ka qenë një firmës tjetër, ku e kena marë edhe e kena renovu komplet, dhe më thonë prej ajs dhe rinjë zhë, krejt koncepti me ngjyra, me tapeta, me krejt është nga unë, me drita e me krejt.
Kështu që kena investu dikon 200.000 franga me mobilje me krejt, për mi a tregu klientit se çka bojnë, dhe çfar mënyra ose çfar ideja ka ose muj me bo. Ndërsa kur jemi tek pjesa marketingut, Lulia ka besuar këtë pjesë profesionistit Rafael Petrizat. Ich bin seit dem 1. Februar 2022 bei Recepi AG und ich bin zuständig für das Marketing. Marketing ist ein weiter Begriff. Also es ist nicht nur so, dass wir nur irgendwelche Werbung machen, ein Inserat in einer Zeitung, sondern wir versuchen den Betrieb zu positionieren als sympathischer, qualitativ hochwertiger Betrieb mit einem sehr, sehr interessanten Tätigkeitsfeld, das nicht nur Malen ist, das nicht nur Gipsen ist, sondern dass es auch beinhaltet, dass man sehr verschiedene Produkte anbieten kann dem Kunden. Por ajo që është mbreslënëse dhe në alë pa fjallë është kompania e dytë që ka një rrugëtim jo të zakonshëm, të cilën Lul Recepi së fundi e mori nën udhëheqje. Valet e jetës e kthyen Lulin vite prapa për të mirë. Kush do ta besonte që kompania ku filloi ditën e parë të punës si nxënës dhe përfundoi zanatin, një ditë marti AG do të bëjë me pronar me ish nxënësin e saj, shqiptarin Lul Recepi. Se ku me ndu kur, drejt me thonë që vi një herë këtu dhe marr këtë firmë, për shkak se kur kam dalë e kur kam bo firmën veti, kur më kriju kompanijën temë, kam këshirë mas pari kompanijën temë me majtë, si Recepi AG, dhe për që vi kaq largë dhe kaq shumë, që me ardhë në zanë si me marrë këtu firmën ku kam marrë zanatin, as në ndërë nuk e këm pa, as nuk më kur nuk ka shku nërmenë. Kështu vazhdoj punën kjo kompani deri më sot, tutje ju besua, një ish praktikanti, i cili po vazhdojnë këtë biznes 130 vjeqar, në thuna shtraset të qytetit Shpic. Ja, das ist schon ein paar Jahre her, da kann ich mich schlecht erinnern, weil wir hatten immer sehr viele Lehrlinge früher, weil der Betrieb war früher so bis 20, 25 Leute immer und da hatten wir immer so zwei, drei Lehrlinge. Also ich kann mich da nicht mehr so gut daran erinnern, aber eben, ich glaube, im 97 hat er bei uns mal geschnuppert, mal schauen, wie der Beruf ihm so gefallen würde und hat mich gefragt für die Lehre und ja, habe zugesagt, weil eben Lehrlinge damals waren wirklich kein Problem, da waren viele da und ja, das war dann eigentlich, hat dann sehr gut geklappt, ja. Ja. Zielstrebend, das ist eigentlich das Hauptding, ja. Ja. Er weiß genau, was er will und wohin er will und wo sein Weg durchgeht und ja. Also es ist ja so, dass eine Zeit lang hatten wir eine ziemliche Krise. Also ich persönlich hatte auch eine Krise mit dem Betrieb und da stand es dann zur Wahl, ob jemand das Geschäft, also als Geschäftsführer hier so einsteigen sollte. Und da musste ich sagen, dass zwei Chefs eigentlich nicht möglich war und Herr Recepi hätte Interesse gehabt, aber ich musste sagen, nein, das geht nicht. Weil eben mit zwei Chefs, da sind zu viele Chefs, die da reinreden. Und das war eigentlich für mich auch der Ausschlag, dass es auch hier bei der Marti AG nicht falsch ist, wenn er das übernimmt. Weil eben, wie gesagt, er kennt das Metier und macht das sehr gut. Baurex Imo GmbH është një kompani tjetër të cilën Lulje ka njësur që nga viti 2014, e cila përfshin botën e madhe të patunçmëris dhe ndërtimit, dhe se fundi ju bashkua edhe Max Bylla si aksionar. Also ich habe Lulli kennengelernt ca. vor zwei Jahren. Wir sind gemeinsam im gleichen Netzwerkverbund, BNI, und dort habe ich Lulli kennengelernt. Zuerst haben wir geschäftlich gewisse Dinge gemacht, also ich habe eine Elektrofirma und da habe ich für ihn diesen Showroom hier installiert, oder? Das war etwa vor ja, gut einem Jahr und so ist die Zusammenarbeit gewachsen mit ihm und irgendwann kam das Thema auf eben mit Baurex
Limo GmbH, wo wir die Pläne zusammen philosophiert haben, was können wir gemeinsam realisieren. Ja. Er ist sehr dynamisch, ja, hat viele Ideen und ist vor allem sehr engagiert. Oder? Und das fasziniert mich, das ist eine angenehme Zusammenarbeit mit ihm, weil er ist immer voller Tatendrang und hat viele Ideen eben. Und das fasziniert, ja. Also es ist spannend und er ist auch sehr zuverlässig, das ist sehr wichtig. Und, Lur Recepi ka një mesaj motivus për shqiptarët anëkën botës. Mesajë jemë kështë qenë që se cili që do me qelë një firmë ose një kompani, që t'informohen mirë, që të kenë motivimin jo të parev të pona sot për nesër milioner, po në tjenë këtë tjetër sen, të më dhonë dëshira me botë shka, me qenë i sukses shumë për ato që ka bënë dhe krenarë. Dhe më thonë, këtë motivimi dhe të më konë tjetër qka, e jo parja. Koha dhe vitet ikën, por janë kujtimet dhe momentet ato që na përcjellin gjatë gjithjetës. Me luljen si mërgjimtar në Zvicër, jemi rikthyer shumë vite prapa, tek adresa ku ai u vendos për herë të parë në Zvicër. Kërë shifrin për mas, 9 majt, ka qenë dhoma kur kënë arna në vitin 96, ndokët në gusht, në 7 orë, në gusht ndokët, e cila është ndokët cakt 3-2 metra. Ka qenë një kohë vështirë, me të vërtet ka qenë një kohë vështirë se nuk shifsha shumë për para se ku do të shkojmë, ku do të mërim, qka do të bojmë. Për ta përshkruar mëse miri, kohën e lullit që ishë në zënës, rastësish në oborin e shkollës takuam ish mësuesin i ti, Michael Këtje. 1996 kam Lulli in die Klasse und ich war der Klassenlehrer bei ihm. Und Lulli war immer ein Musterschüler, also ich war sehr erfreut über ihn. Er hat super gearbeitet und immer aufgestellt, hatte Freude. Und ich habe immer gesagt, aus ihm wird mal was. Ihn sehe, habe ich immer extrem Freude. Und auch in der Klasse, ich habe jetzt schon 26 Jahre Schule und in jeder Klasse erzähle ich von ihm, dass er einmal in der Realklasse angefangen hat und dann eine wunderbare Karriere gestartet hat, weil er etwas, ein Ziel erreichen wollte. Madje, nga emocionet dhe ritakimin pas shumë viteve me Lulin, a e luti për një prezantim të shkurtër motivus në klas me gjeneratat e reja. Por pas suksesit dhe punës e palodhur, Luli ka gjetur mënyrën më të mirë për t'u larguar nga stresi dhe përditshmëria. Shëtitjet me Harley në rrugët dhe malet piktoreske të Interlaken mbesin më të veçantat për të. Në ditën shtres, të kun 10-12 orë punë, ta qatë javës janë normal, në kështu që do të me pas një farë hobi. Sa më përket mu tash, pa thuja se kom pak benzin në gjak, kështu që kam qef kerët e mira, kerët e reja, kerët e shpejta, po edhe motorrat. Ndërsa golfi është pjesa ku ai gjen qetësinë shpirtërore, sipas tij është forma më e mirë e arktimit të njerëzve të biznesit apo punonjësve në korporata, sepse krijon mundësi të shumta për zgjerimin e rjetit profesional. Mas një dite shumë shtresi që kam punë, po thuja se këtu binat nivelin dhe balancona. Kam mëndu që veç vi këtu në golf klub dhe janë isi me lujtë dhe s'pi intereson kërkujna kur gjo, po nuk ish ka që letë. Tut me marrë njëherë provimin e golfit, ku në 2017 në Kumar, ka zgja dikun një javë dy, dhe i kam bo dikun 8 orë, 9 orë me një pro. E pjesa më e mirë e ditës pa dyshim që mbetet familja, ajo që na mban të motivuar për të vazhduar tutje dhe jep kuptim secilës përpjekje dhe secilit moment.
Lul Recepi u lind në vitin 1983 në Gjilan, por në moshën 13 vjeçare bashkë me familjen ju bashkua babait në Zvicër. Vitet e shumë të largë Gjilanit, vetëm sa jashtojnë dashnin dhe malin për vendlindjen, vend të cilin e viziton shpeshherë brenda vitit. Ndërsa prindrit e Lulit, pas pensionimit, kanë mundësin të shijojnë më shumë Kosovën, e kush më mirë se ata përshkruan rrugtimin e djalit gjithë këto vite. Lulit i thashë unë mujë teoretikisht, ose ma mirë me thonë kështu me fjalë me të përkra, por mjetë financiare nuk kam. Tha për mjetë financiare jam, tha unë, po ti apo më përkra, thash, po unë e qysë të përkraj. Dhe a i filloj, dhe e kryti njëherë për në gjyrosje malër që i thojmë në atje, masë nej i propozova dhe për gipser, i mësoj që të dyje. Dhe masë nej filloj, tha, di shka, unë e du me hapë një firmë, tha, sa kom sukses nuk e di. Po, tha, shhape, e kam besu, po jo kaqë. Në dhe thonë të drejten, sepse nuk është letë në përëndim me depërtu dhe me korë sukses. Me sukses i ka kry. Normal që i pak fështirë, se vendi huj, gjua huj, po mirë. Unë e kom besu dhe i dikon, se kom pa që është ka vullnet për punë, edhe kom menu që ka me arritë.